Mirë, për të folur më shumë për këtë ngjarje, por jo vetëm, edhe për Artur, edhe për Mitat Frashin, me mua në studio është zoti Artur Roshi, i cili është kreu i Ballit Kombëtar. Mirëseri zoti Roshi, kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Fillimisht doja një koment për këtë ngjarje, këtë akt të shëmtuar lidhur me bustin e Mitat Frashit. Sigurisht është një akt barbar, edhe që ndodh vetëm në shoqëritë pa emancipuara. Por që kam bindje se janë ishuj brenda njerëzve militantëve të smajtës ekstreme që fshihen në çadrën e Partisë Socialiste dhe qeverisë. Unë them se spuntua është nga fjalori i kryeministrit i para dy ditëve në Kuvendin e Shqipërisë, i para një muaj sërish kur i drejtua zotit Agron Shehaj që i tiej një ballistë. Pra e përdor fjalën ballist në Kuvendin e Shqipërisë me një konotacion negativ, i cili në fakt nuk është vërtet. Ai kërkon ta zhbëj nocionin real të tij, sepse të gjithë shqiptarët e dinë që këto skuadrat e tifozëve, ballistët e Tetovës, të Kosovës janë si thua shoqata tifozësh për kombëtarët. Pra fjala ballist do thotë kombëtarist. Sipas në gjenezën e saj. Kryeministri kërkon të ta heqi këtë, edhe bën një lojë politike këtu. Ashtu siç kundër goditi Enver Hoxha Mitat Frashin për idet e tij, ashtu Rama mundohet të godasi sërish idet e Mitat Frashit nëpërmjet pra këta njerëz janë frustruar nëpërmjet fjalimeve të tij. A ka kuptim që kryeministri të flasi gjysmore aty dhe ta etiketoj, po themi në Agron Shehen apo deputetin tjetër Partisë Demokratike duke i thënë ballist, çka konotacioni ka kjo fjala ballist? Se deri më sot ne kemi dëgjuar në historinë e njerëzimit ne që vjen edhe për shkak të fesë, dihet konotacioni i smajtës është negativ. Pra aty kur predikon të keqin, të paudhin e mban krahun e majt. Në krahun e djathtë mban të pozitivin. Kështu që prej kësaj vim edhe ke e majta politike, se kështu është ajo gjeneze vim ke e majta politike. Kështu që fjala komunist ka konotacionin më të keq që ekziston, në mënyrë negativ që ekziston. Pse? E ka për shkak të pasojave që i ka sjellë njerëzimit. Nga 60 deri në 120 milion vetë mendohen të zhdukur për shkak të ideve komuniste. Kështu që këto ide unë them që duan flakur në një mënyrë sepse nuk ishte bën shoqërisë. E hajmë tepër një shoqëri të emancipuar që ne pretendojmë të jemi 30 vjet mas rënies së murit komunist. Thatë që mund të jetë kryer nga persona brenda smajtës ekstreme. Kjo është nisur nga fjalori i kryeministrit Rama apo keni diçka konkrete? Jo, unë s'kam konkrete, unë nuk shiko. Monumentet duhet të ruhen me kamera. Aq sa mund paguajnë para këta, pagoj një herë para Sajmir Tahiri për kamerat që vendosi policëve se mos bëjnë korrupsion 2000 lekësh. Po duhen fill, duhen duhet të urojnë vlerat një, nuk duhet të urojnë këto gjërat kështu sekondare. Kemi dëgjuar sërish që do vijnë kamera në rrugë, edhe këtu se mos të kalojë shpejtësia, pra mendin e kanë kemi lidhje parave, nuk e kanë tek ruajtje vlerave të kombit. Dhe në këtë kontekst do i thoshja ministrit të brendshëm të vendoste dhe të ruante vlerat e kombit, të ruante jo vetëm këtë monument, por të ruante gjithë monumentet kulturore në vendin tonë me kamera duke u lidhur me tash janë ato me policinë. Për të kuptuar realisht se kush janë autorët, le të themi. Unë them që janë frustruar nga kryeministri. Çka kryeministri ka nisur që me mua kur kam qenë në parlament. Mirë po, në konceptin tim unë se perceptoj, mendoja që donë të thoshte që shiko, ti nuk e do të majtën, pra ti e një ballist, më tha mua. Sigurisht i thashun po jo komunisti juve, ëh. Dhe mirë po deri aty nuk ka ndonjë problem. Pra, okay, unë nuk dua idet komuniste, në fakt. Nuk i ndaj nga njerëzit, sepse idet komuniste sipas me janë ato që i kanë sjell pasoja negative njerëzimit. Këtu mbaron historia politike. Mirë, unë do datë flisim pak edhe për figurën e Mitat Frashrit, zoti Roshi, dhe pasaj do kalojmë një opinion tuaj përsa i përket politikës shqiptare sot. Vetëm më konfirmoni nëse do tjetë dhe zoti Rada, që të kemi dhe një lidhje me të, përsa i përket bustit, me qënë se zoti Rada është dhe akord, është dhe skulptori bustit të Mitat Frashrit.
Nëse do të më lejosh edhe një fjali, do doja që kryeministri të shprehë rreth kësaj ngjarje së pari. Shpresojmë, nëse do ketë po dhe nga bashkia, së pari, nga bashkia. Kryeministri një herë është sepse ai i solli eshtra dhe nuk i solli për t'i dhunuar ato. Është shumë e urët. Derisa i solli eshtra, duhet i ruaj ato. Ashtu. Sepse ato ishin preheshin qetësisht në vendin e më të lirë të botës, në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Së dyti, i bi thirrje policisë gjej personat. Dhe ata shkojnë para drejtësisë. Dhe së treti, kryeministri të çeli një fond për riparimin e tij në mënyrë të menjëhershme. Qartë. Kjo është me pakta që mund të ndodhet. Dakord. Diçka për figurën e Mitat Frashërit, zoti Roshi, dhe për të kaluar pastaj një opinion tuaj sikur se thash për politikën shqiptare sot. Patjetër, unë do t'i përmbledh kështu në mënyrë bëra një parantezë në fillim, por në të shtuar diçka më shumë. Mitat Frashëri, për të kuptuar figurën e Mitat Frashit, me një fjali e shkruante vetë Mitati. Thoshte Mëmdheu, figurë e Mëmdheut, zuri vendin e një perëndie në mënyrë nga subkonsciencia në vendin tim. Nërsa kulti i tij zuri vendin e një besimi fetar për mua, thoshte Mitati. Pra ky është Mitat Frashi. Mitat Frashi që 17 vjeç ka botuar në revistat e Konicës, që me që kryeministri artikulon edhe e merr për kur vjen puna për të përballur me kundërshtarët, i merr referencë. Faik Bek Konicën, Mitat Frashin, thënjet e tija, e i përdor në parlament. Po nuk e drejt morale politike ti përdorësh kur ti je pasardhës si i ish komunistëve. Për mua ky është udhëheqësi ideator i komunizmit në Shqipëri, zoti Rama, për shumë për mënyrë se si sillen me pushtetet, qoftë edhe dje, për shumë, ishte dje ky festivali i këngës radio dhe televizion, e ndan kryeministri, kush e fitoi? Pra fitore, ve çdo gjë këtu në këtë vend e bën kryeministri. Pse thoni këtë? Po sepse unë nuk mund të haroj që ajo zonjusha apo zonja, ka qenë në çadrën e së bashku me Ramën, në çadrën ku hanin pica grevistët e Partisë Socialiste. Dakor, po Elsa Lila ishte këngëtare. Po nuk them që ishte këngëtare. Lila ishte këngëtare dhe pastaj mund të ketë qenë tek greva, mund të jetë pjesë. Dakor, mbështetja e Partisë Socialiste. Dakor, nuk e thash, po shiko. Ata kuptoi nga Partia Socialiste në art, ë, ne njohim Elsa Lilën që 15 vjeç ka kënduar festival. Po jam dakord. Unë them që atë këngë, po lexoj tekstin edhe më thuaj, se për shkakun këngën e bëj edhe me tekstin. Po ti lexosh tekstin është zero. Edhe në këtë kontekst, ti do vesh tekstit kemi shumë rezerva për shumë këngë. Jo, jo, po, është kompleksa. Kur ti fiton një këngë, se tash mos e kthyem nga muhabeti muhabet. Jo, nuk dua sepse kjo është kompleksa, subjektive, është secili është preferenca e secilit. Po dakor, pra dakor, teksti bashkë me vokalitetin bëhen janë komplementar. Apo jo. Dhe s'mund të veçosh njërin nga tjetra, sepse ti do përfaqësosh vendin. Në Eurovision. Gjithsesi nuk është Elsa Lila që do ta përfaqësoj vendin, është një këngë tjetër. Elsa Lila është zgjedhur nga juria, populli ka zgjedhur. Unë them që i ka bërë çokën Rama, kaq. Kështu bën gjëra këtu, nuk është. Ky është mendimi juaj. Unë nuk them që po ka hije dyshimi, vjen edhe kaq, nuk është ashtu. Pra mendimi im është sepse shikoj një njerëz autoritar nuk lë vend pa u futur, vjen. Ka shumë gjëra që të shtyn të mendosh që dhe Rama si ideator apo si komunist që është, e hipotekon offshore tash këtë termin komunist, themi, dhe nuk jam un pronar idealist, ky ideator i këtyre bindjeve thot. Por nuk dihet autori. Në fakt autori është ky. Ai qartë. Mirë, mirë. Flasim pak për politikën sot, megjithëse dashur pa dashur zoti Roshi ju vazhdimisht e ndërthurët bisedën me Mitat Frashërin dhe me politikën sot me kryeministrin Edi Rama. Tani për Mitat Frashëri ka qenë një figurë më të ndritur të kombit shqiptar, po ja të them disa gjëra. Ka qenë veprimtarin dhe çfarë personi kërkon Mitat Frashëri. Ka qenë një nga figurat më të shjuara për shpallin e pavarësisë. Ka qenë bashkëpunëtor i mingusht i Ismail Qemali. Ka qenë delegati 3-4 vendeve i Kosovës, i Shkupit, i Elbasanit. Bile dhe vendin, vendodhjen, ndryshimin e vendodhjes nga Durrësi për në Vlorë, ka qenë Mitat Frashëri që ka vendosur me Ismail Qemali. Tashi, le të shkojmë ke Kongresi i Manastirit. Ka qenë kryetari i Kongresit i Manastirit. Pra, këtë gjuhë që ne flasim sot, mban firmën e Mitat Frashërit. Përveç ministri i qeverisë, ka dhënë disa akte, ka qenë ministër fuqi plot në Greqi, ka dhënë dorëheqje për shkak të mosreagimit qeverisë së këtushme në raport me çamët, pra me largimin e çamëve që filluan të bënin grekët në emrin e asaj që ne po largojmë turqit, edhe po largonin fakt shqiptarët. Mitat Frashëri
për shumë i ka dhuruar ose ka kryuar biblioteka shqiptare, duhet kishte emrin e tij, për shumë sepse ka dhënë 40.000 libra kanë qenë të Mitat Frashëri dhuruar bibliotekës kombëtare. Dhe për ironi të fatit ka vetëm një sallë atje që duhet falenderoj Aurel Plasarin kur ka qenë drejtor që e ka vendosur dhe aty e kanë vendosur emrin Lumo Skëndo për pseudonimin që mante Mitati dhe jo Mitat Frashëri. Lalieri nuk ka lënë shkollë pa vendosur emra. Emrat e gjithë antarëve të kryesisë Partisë Socialiste, se nuk besoj që e paraqykoj unë këtë. Për të mos i zënë gojë emrat, sepse unë nuk dua personalisht të ulem, nuk dua që emra rrugës, shkollash janë dhe shumë shkollash, po. Veprimtar, intelektual, Rilindas kanë qenë, nuk e mohojnë. Po jo, më që Qemal Stafa më thuaj çka ka qenë, edhe dakord. Po më mos flasim për emrat tjerë, po vetëm për Qemal Stafa. Të tjerë që ka qenë antar të kryesisë Partisë Socialiste, që nuk shkon, nuk dua unë që ti përmend për negativisht. Mirë, thjesht për kuriozitet, Mitat Frashëri nuk mban asnjë. Jo, s'ka. Po s'ka, është i zënë Lali me këto, me fjalë duke vënë militantë, nuk i ka mbaruar akoma. Prit kur t'u vi radha këtyre që po vetëm nga ajo që janë gjallë, ndoshta se çdo kush që ndron jetën nga antari i kryesisë Partisë Socialiste shkon në shkollë. Po mirë, shqiptarët mund të pyesin se ku e shkollojnë fëmijën, do të është simbolik ajo. Qartë. Çka ka bërë Qemal Stafa për shkollën, për arsimin? Programin e parë arsimor, për shembull, në Shqipëri ka krijuar Mitati, se për Mitatin do të flasësh me orë të tëra. Nuk mjafton 2 minutash, kështu që unë... Dhe normal në Elbasanit, për shumë që është e famshme, programin e normales, Elbasanit, e ka kryuar Mitati. Normal e se Elbasanit, pra programin e parë, si morë shqiptare, ka kryuar Mitati. Ndasit e bindjeve për herë të parë politike, se këtu qeverisej, kush maron të një tali, mërë të shpurën e shokëve të ti, dhe i vend e ministra, rëmuj. Rëzoja i vind e i kryeministr tjetër, bëndet një të një. Mitati formësoj idet politike për herë të parë në vëndin tonë, pra i ndaunë të majta dhe në të djatha, dhe tha, sepse një kombë, një vënd, këshu mund të zhvillohet, mund të zhvillohet. Tani, të vide pak e historia, Mitat Frashëri, si parti, ka kryuar ballin kombëtar demokrat në Reggio Emilia të Italisë, 1125, pra nuk e ka kryuar në Shqipëri. Në Shqipëri, ballin kombëtar ka qenë organizat. Në organizat, organizata, boshti organizat, ka qenë çështja nacionale, çështja kombëtare, Shqipëria natyrale, dhe në këtë organizat bënin pjesë njerëz me bindje të majta dhe të djatha. Shumë njerëz, për të mos i përmendur sepse ata kanë qenë u bë personalitete, bërna radhëve të organizatës ballit kombëtar, kanë dhënë për shumë, kanë mbaruar shkollën në Itali dhe kanë qenë të parët që kanë milituar në organizatat komuniste, po duke qenë që ishin nacionalista, u futën në organizatën e ballit të Mitatit dhe pastaj leta përmend, për shumë, Skënder Muço, një personalitet i shquar, për këty dhe mbaruar në Lisbonë, më s'ka bëj shkollë, dhe këta u bën kulturë e Mitatit, idetë e Mitatit, personaliteti i bëri këta që ndëruan edhe bindjet e tyre. Pra, po sigurisht në rini, më fjalë mund të kesh bindjet komuniste, sepse i riu si veriu, thot populli, pra nuk ndalon, nuk qëndron vetëm ke perceptimet e momentit, nuk qëndron ke gjykim. Pra, ka dy lloj mendimesh, një mendim për shkak të eksperiencës, që i riu nuk e ka, e ka i mendim pasaj studiuar për shkak të studimeve, për shkak të asaj që ti thellohesh, pra mendimi i thellë. Mirë se e thatë edhe ju, zoti Roshi, në fakt flasësh për Mitat Frashë, nuk do të mjaftonte kjo intervistë, por unë do doja opinionin tuaj edhe për politikën shqiptare sot, meqense ju keni qenë politikan, keni qenë pjesë e atij parlamenti. Si e shihni tani që jeni nga jashtë? Shumë ndryshime në Partinë Demokratike, Edi Rama në mandatin e tij të tretë. Po. Shiko, zoti Rama me ndryshimi që i bëri kushtetutës, në kohën që unë kam qenë parlament, unë kam kundërshtuar me të madhe, po sigurisht fuqia ishte minore. Ka dashur që të përjetëson të pushtetin e ti. Pra, a i nuk lejon koalicionet. Pa. Të që do të thotë kjo, Partia Socialiste është vetë ish partia punës, pra ka brënda situash shkuar një historike. Se historitë politike janë ato që prodhojnë pushtet. Se pse zihemi për historinë politike ne? Se prodhojnë pushtet. Se nuk zihemi për historinë e artit. Këtë gjunë të grinde njëri për historinë e artit, jo, punë e madhe. Kështu që, tani, e djatha nuk është këshu. E djatha nuk funksionon dot dhe nuk garanton dot sukses pa koalicion. Në gjykimin tim, zoti Berisha nuk e di se si e mendon. Pse?
Partia Demokratike nuk e ka historin politike, si që ka Partinë e Punës, Partinë Komuniste, Partia Socialiste, ka brënda dhe nuk i duhen alatët. Partia Demokratike është kryer në vitin 90, janë komunist liberal, mas vitin 90, dhe nuk e kanë historin. Qarë histori e kanë? Politike? Nuk kanë histori. Kush historia politike e zdjatës? Është balë dhe legaliteti. Pra është konservatorizmi real në Shqipëri. Nuk mund të bëhet kjo me slogane konservatorizmi, ti update-osh edhe ti absorbosh edhe të mundosh ti predikosh. Sepse duket, politika ka, në qofë se nuk e ndirë një gjë, nuk ka sukses. Si do që ta predikosh. Një njëri që është ateist, për shumë, këta që janë sot qeveri, vetëm kur e shofin vetën keq, bëjnë sikur besojnë Zot. Po gjithë ditën janë ateist, edhe kur vjen puna për që ka një pandemi, i lutën Zotit, në fund që të shpëtojnë gjithë ose të ndihmojë qeveria. Marrëdhënia juaj sot me politikanët, me Zotin Berisha, keni patur, jemi prag zgjedhjesh. Po. Keni patur mundësi që të flisni, apo keni pjesë në koalicion? Sigurisht. Balli Kombëtar Demokrat është një parti serioze që jo vetëm thjesht mbart idet e Mitat Frashërit, konservatorizmi modern europian si filozofi i saj, por gjallon, si thua, edhe konkuron edhe brenda fushës politike. Edhe kryesisht brenda dhe tërësisht brenda së djathës. Ne jemi në gjendje të lexojmë realitetin. Sigurisht që të lexosh realitetin nuk do të thotë se je anti-amerikan. E aq më tepër kur flasim për zgjedhjet lokale, të cilat nuk kanë të bëjnë më me atë termin non grata, i cili mund të qeverisë vendin nesër, por ka të bëjë me qeverisje lokale, të cilat kanë të bëjnë me administrimet e ekonomive të qyteteve kryesore të vendit. Kështu që në këtë kontekst, me fjalë bie, si thua, është negativiteti i atij termit të vendosur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës për Berishën. Kështu që Balli Kombëtar Demokrat e shikon të logjikshme dhe normale, por edhe morale politike të momentit, bashkëpunimin me Partinë Demokratike me Zotin Berisha. Kjo për fakt sepse ne duhet të lexojmë realitetin brenda Partisë Demokratike. Realiteti brenda Partisë Demokratike ka ndryshuar katërcifrisht brenda një harku kohor një vjeçar. U nis me kuota minore, ish kryetari i Partisë Demokratike pra Zoti Berisha në atë kohë, me një grup njerëzish të besuar është rrethi, dhe sot dominon fuqishëm Partinë Demokratike në masën 80-90%. Zgjedhjet lokale janë një test. Kush do të jetë testi sipas meje për opozitën? Testi për opozitën do të jetë ky, jo sa bashkim merr, por kush janë kuotat e votave që merr në rang kombëtar. Pra do të thotë votat e popullit, votat popullore. Nëse në gjykimin tim gjithmonë, nëse ne arrim në kuotën e 40-42%, unë besoj që mbas 2 vjetësh pushteti orientohet prej së djathtës. Pse? Sepse ata njerëz që sot nuk besojnë te kjo e djathtë, pra tek Zoti Berisha, tani drejtori sërish Zoti Berisha dhe gjithë aleatët, dhe janë inert në një mënyrë, nuk janë aktiv. Në momentin që të shikojnë që opozita merr 40-45%, 42% e më tepër, atëherë ata do të jenë aktiv në zgjedhjet që vijnë, pra zgjedhjet parlamentare. Dhe me këtë realitet që ndodhet Partia Demokratike, si e shihni përballë mazhorancës, përballë Tiranës, përballë Belin Këlliçin, përballë Erjon Veliajt dhe Partinë Demokratike në tërësi? Shiko, opozita nuk është ajo që ka qenë më parë, para një viti, po themi ne. Thuaj s'ka opozit, thuaj ishte e dobët, realisht ishte e dobët, ishte momenti që sa pati përcjellje konflikti brenda. Sigurisht që është më fort, sigurisht që ka një opozit njëherë. E rëndësishme është që ka një opozit, po themi ne artikulohet çdo problem që shqetëson qytetarët. Kjo është shumë e rëndësishme. Por si është kjo opozit përballë pushtetit? Unë them që është dominuese, sepse është ky problem. Problemi është që ka njerëz ende inert që ende nuk e besojnë, pra njerëzit shiko, njeriu është interesante. Njeriu është një qenie që orientohet psikikisht dhe kryesisht prej fuqisë së pushtetit. Kështu që në këtë kontekst dua të them që njerëzit që janë inert, pra që nuk besojnë, do të orientohen nesër mbas këtij 42% që unë them është opozita, që ky 8% që ngelet për ta thyer, rikuperohet gjatë 2 vjetëve që vijnë me një opozitë solide, konsekuente që
Zoti Berisha është i talentuar për ta bërë, me fjalë duhet të thënë. Ju mund të thoni për shkak që shiko, mund të vi dikush tjetër, jo zoti Berisha sepse është anatemuar nga ndërkombëtarët, jo zoti Meta sepse ka, po themi ne. Por vetëm çështja e anatemisë, po çështja e një figure që ka dominuar në politikën shqiptare për gati 30 vitesh, është zoti Berisha. Po, një rikthim, një figure. Po, komplekse do thoni ju, e kuptoj. Po, por të konsumuar politikisht. Nëse ne shkoj, dy gjëra janë tek njeriu. Është orientimi politik, që thot Aristoteli, është dhe çështja ekonomike, duhet jetoj si qenie, më vjen. Atëre, nëse referohemi kësaj dytës, Berisha rekordet që ka arritur në tregun e lirë, i ka arritur vetëm Partia Demokratike, themi qasjet, rregullat e lira tregut lirë. E shohim çfarë bëhet sot me tregun e lirë. Kemi këto oligarkët që disa i artikulojnë, disa jo. Them që tipologjia e politikanit, zotit Rama, ikën vetëm me politikanë të njëjtës tipologji, pra me zotin Berisha dhe zotin Meta. Nuk ikin dot me mua, dhe unë dua të ikim me mua dhe të zej vendin e atyre, po është e pamundur. Pra ne duhet pranojmë logjikën politike dhe duhet jemi të matur përballë publikut. Për te të gjithave, duhet shikojmë të ardhmen. E ardhmja kalon nga këto dy figura. Unë sigurisht nuk mund të them, unë kam patur rezerva mbase më shumë se ata që sot të rinë pasive dhe nuk besojnë, po politika nuk njef pasivitet, pra duhet të dish të reagosh. Pra, ose si thua, bashkimi ose shuma integraleve e gjitha situatave të caktuar në kohë të ndryshme. Pra, në një kohë, në një situatë caktuar, një politikan mund të ketë kota negative, po në një situatë tjetër mund të ketë kota pozitive. Kështu që ne, nëse e shikojmë politikisht, për të arritur suksesin politik, duhet të shikojmë në mënyrë komplementare gjitha të mira dhe këqijat i vendit. Do të arrit suksesin zoti Berisha? Po, unë kam bindjen që po, nuk absolutisht po. Nuk e them thjesht për kështu retorik. Nuk ju ke njerëzit që bëj kështu shablone. Po them po për këtë arsye që dhimbja tek njerëzit rritet çdo ditë. Njerëzit e kanë kuptuar vetëm çështja e besimit, sa besojnë drejt grupimit zotit Berisha, nuk është se kanë kuptuar se çfarë po bën Rama. E kanë kuptuar. Dhe është vetëm ky momenti që unë them i këtij pasivitetit kur do të orientohet drejt shumicës që drejton zoti Berisha sot. Për shkakun, mënyra si adreson problemet politike zoti Berisha i adreson në mënyrë të shkëlqyer. Po ashtu zoti Meta, nga krau tjetër, pa dy politikanë me eksperiencë, me konsekuencë, me një karakter politik. Besoj që do sjellin edhe një herë tek njerëzit, sepse njerëzit me kalimin e kohës do t'i harrojnë besoj defektet e tyre dhe do të shkojnë ke do t'u japin edhe një herë suksesin, pastaj se si do ta zgjidhin ata për suksesin e vazhdimsi, sepse shikoj zoti Berisha nuk futet për karrierë sot. Duhet i panojmë ca gjëra për publikun. Nuk as zoti Meta nuk futet për karrierë. Çdo njeri ai fut, mendoj unë, është morali personal një herë në raport me atë që i kanë thënë që ti ke bërë je i korruptuar dhe kur nuk gjithë kemi njohur si të pa korruptuar. Kështu që duke u nisur nga grinda morale, personale që ka, unë besoj që edhe vitaliteti që ai prodhon për shkak të punës, është njëri i palodhur, punon shumë. Okej, semi dhe drejtuta vetë fundit, po. Unë them që do të harrojë suksesin dhe shpresoj që të jemi herë tjera në studio me fjalë për këtyre dy vitëve dhe do ta shohim edhe pas gjendjeve. Nëse jemi nëse do arrit suksesin apo jo. Nëse jemi mbi 40% duhet të ftosh sërish. Për të kuptuar u arrit apo jo. Mirë, zoti Rosh, ju falenderoj shumë për bisedën dhe që erdhët në studio. Faleminderit juve.